lirime inicialet kë i 23 vjeçar është arrestuar nga policia në ndyshimin se ka postuar në rrjetet sociale fotografi intime të një gruaje. Si pas njoftimit të policis, bëhet e ditur se pala ankuese ka raportuar të ejtën për këtë rast në Prishtin. Me datë 05.10.2023 në stacionin policor Veriu në Prishtin, pala ankuese ka raportuar se një person i dyshuar ka postuar në rrjetet sociale fotografi intime të saj. Menjëherë pas raportimit, policia ka filluar trajtimin e informacioneve si dhe ka ndërmarrë veprimet e nevojshme operativo-hetimore në përpjekje për të ndriçuar dhe sqaruar të gjitha rrethanat që kanë karakterizuar rastin. Më datën 6 tetor, hetuesit policor kanë siguruar prezencën e të dyshuarit, thuhet në njoftim. Po ashtu siç bëhet e ditur në njoftim, i dyshuari pas intervistimit me vendim të prokurorit të shtetit është dërguar në mbajtje.